Zoti Balla, kur do të nisë diskutimi kuvendit përsa i përket paketës së dytë të reformës zgjedhore, pa çka se Këshilli Politik vijon takimet, keni vendosur dhe një afat përfundimtar përsa i përket ndryshimeve dhe votimit të kuvendit? Listat e hapura tashmë janë një fakt i pakthyeshëm mbrapsht. Kushtetuta ka përcaktuar qartë që në zgjedhjet e 25 prillit, qytetarët shqiptarë kanë mundësinë të shprehin vlerësimin e tyre dhe të japin votën e tyre jo vetëm për partinë politike, por edhe një prej kandidatëve në listën e secilit prej subjekteve zgjedhore garuese në ato zgjedhje. Dhe duke u nisur nga kushtetuta, Partia Socialiste e Shqipërisë ka propozuar një draft i cili është bërë publik nga përfaqësuesi ynë në Këshillin Politik, zoti Gjiknuri, dhe ky diskutim është zhvilluar sot edhe në grupin parlamentar, me qëllim që përveç pjesës që do të vijoj diskutimi në Këshillin Politik dhe ne e inkurajojmë Këshillin Politik, ku janë përfaqësuar dhe subjekte politike jashtë parlamentare, me qëllim që të gjejmë gjuhën e përbashkët në përkthimin, do ta quaj unë, si duhet të ndryshimeve të miratura në kushtetutë në kodin zgjedhor. Dhe për të ndihmuar procesin dhe për të mos humbur më kohë, në kuvendin e Shqipërisë do të depozitohen ndryshimet e propozuara, ndërkohë siç jeni informuar nga opozita parlamentare ose që të jem korrekt nga një deputete e opozitës parlamentare është propozuar, janë propozuar disa propozime nga ana tyre. Ata kanë të thjesht që bashkë me propozimet tona të depozitohen. Ne të kemi mundësinë që të vazhdojmë diskutimin me ta dhe e nxisë Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe partitë tjera jashtë parlamentare që të kontribuojnë me propozimet e tyre, por më lejoni të them që drafti i propozuar prej nesh është një draft që i ka marrë 100% të gjitha sensibilitetet dhe propozimet e shprehura deri tani nga të gjitha këndvështrimet politike. Do të marrë vlerësim me votë nga ana qytetarëve. Dhe ajo që është shumë e rëndësishme dhe që kemi thënë prej fillimit, koha kur ne bënim kode zgjedhore me shpikje alla shqiptarçe, sikur se themi drejtën është historia e koalicioneve deri në 30 korrik, pra deri në ndryshimet kushtetuese 30 korrikut, mund të ndërtoje koalicione si vagonat e një treni madhresh, ku votat, edhe pse jepëshin në një subjekt, mund të transferoheshin në një subjekt tjetër brënda vagonit, brënda trenit me vagona. Dhe në këtë këndvështrim, duhet them dhe duhet të garantoj çdo qytetar shqiptar që propozimi ynë është një propozim që sot zbatohet në vende që ngjashmërisht kanë parafërsim me Shqipërinë. Pra, Kroacia ka fiks këtë sistem që ne duam të kemi. Austria, Belgjika, Holanda, Republika Çeke, e thash Belgjikën. Pra, janë vende të cilat i japin mundësinë qytetarit që të japi dhe të shprehi dy vota. Çështjet e karakterit teknik duhet të vazhdojnë të diskutohen, do të vazhdojnë të diskutohen, janë çështje të gjitha të hapura. Kushtetuta ka përcaktuar një prag kombëtar, në draftin e propozuar pragu është 3%, por sigurisht që le të vazhdojë diskutimi dhe të gjitha palët të vinë me propozimet e tyre. Por një shtet unitar, sikurse është Shqipëria jonë e dashur, e ka të domosdoshme dhe fakti që tashmë është vendosur kushtetut, kjo është një hap shumë i rëndësishëm. Dhe mbi të gjitha këto, kjo është e vetmja formulë që mbron barazin gjinore në kuvendin e Shqipërisë. Kemi bërë vite, kemi është dashur të kalojnë shumë vite për të arritur një kuvend që të paktën sot 1 në 3 antare ka zonjë apo vajzë, dhe ndërkohë që ne kurrësi nuk mund ta humbim këtë arritje. Dhe kjo formulë tashmë këtë e ka forcuar dhe kuvendi i pas 25 prillit të paktën 1 në 3, pra nga 140
i bie rreth 46 paktën, i bie të jenë gra, dhe kjo është një gjë që i bën mirë parlamentarizmit. Kujtoj që në disa qarqe, për shkak numrit ullët, një subjekt politik mund të ketë më pak se sa një subjekt tjetër, por Partia Socialiste, që është forca modernizuese e jetës politike në vend, do të ketë në grupin e saj parlamentar të pas 25 prillit, nga 75 apo 74 apo 75 minimalisht, të paktën 1/3 do të jenë gra, dhe kjo do të thotë që është një numër i konsiderueshëm. Zoti Balla, ju thoni që keni hapur listat, po sipas kësaj formule një kandidat do t'i duhet marrë më shumë vota se sa partia për t'u renditur në ato që quhen si vende të sigurta. Përderisa qëllimi i Partisë Socialiste, arsyeja pse u hapën listat ishte që shqiptarët ta zgjidhin vet përfaqësuesin e tyre. Atëherë si ka mundësi që propozoni një formulë kaq të komplikuar që të vinë në parlament të zgjedhurit e qytetarëve? Sepse dhe ligjvënësit e Austrisë, ligjvënësit e Çekisë, ligjvënësit e Kroacisë kanë analizuar për shumë vitesh dhe kanë konkluduar në një formë e cila nuk është as pak e vërtet që një kandidat duhet marrë vota më shumë se partia, se ndoshta nuk e keni kuptuar. Jo, unë kam kuptuar shumë mirë zoti Balla, por fillimisht do kandidat votat e partisë, më pas ato do të shpërndahen në mandate dhe nëse në një qark që ku një parti ka marrë 50.000 vota, do të përkthehen në 5 mandate, fillimisht mandatin do ta marrin 5 personat e parë në listë. Dhe ata që dalin nga vota preferenciale do të postojnë kandidatin e 5 nëse kanë marrë të paktën mbi 10.000 vota. Kjo është një gjë shumë e pamundur që nuk sjell në parlament direkt të zgjedhurin nga qytetari. Pse këtë formulë, pse nuk shitni ligjvënësit e Kosovës, pse nuk bët, nëse doni t'i hapni listat, pse nuk bët sistem proporcional kombëtar? Unë do t'ju ftoja që ju pas komunikimit tim me mediat, të mbani edhe një konferencë për shtyp, dhe të sqaroni pozicionin e Partisë Demokratike. Ju lutem, po shpjegoj formulën, jo pozicionin e Partisë Demokratike, kështu që më ktheni një përgjigje, pse nuk po bëni një formulë që shqiptarët të zgjedhin 100% vet të zgjedhurit. Nuk është një formulë e hapur, nuk është formulë që është me listat hapura. Ky është 100%. Ky është një diskutim që do të ndodhi shpesh sa herë të jem para jush me ju dhe televizionin që përfaqësoni, por unë duhet ju them që këtë formulë nuk e kemi shpikur ne. Këtë formulë e kanë pjesa më e madhe e vendeve dhe unë e kam shumë për zemër modelin apo Kosovën, por kemi menduar që përzgjedhja më e mirë ose modeli më i mirë që duhet zgjidhë Shqipëria janë vendet që unë listova më lartë. Pra modeli i Kroacisë, i Austrisë, i Danimarkës, i Belgjikës dhe i shumë vendeve tjera, i Republikës Çeke, janë modele më të mira. Pa dyshim që ka këndvështrime, si kurse edhe ju e thatë, që mund të përzgjedhet dhe modeli i Kosovës. Por nëse i vendosim një peshore argumentash, argumenti që një kandidat që të zgjidhet deputet pa mbështetjen reale të partisë politike, duhet që të përmbushi legitimitetin demokratik për të pasur votat, sepse kjo nuk mund tjetë, që mblidhen 36 veta në Tiranë, marrin se cili nga 300 vota, dhe ai që ka 301 është deputeti. Ky nuk është legitimitet demokratik. Pra legitimiteti demokratik buron nga numri i votave që kanë mbështetje. Dhe në këtë këndvështrim, fakti që lista ose rënditja e partive politike thyhet nga mbështetja që merr një kandidat, ky është një hap shumë i madh. Dhe nëse do ta lexoni, edhe brenda asaj pjesës së pjesës që do quhet lista e rënditja propozuar nga partia, numri i votave për secilin kandidat ri modulon listën. Dhe kush ka marrë më shumë vota mund dhe plotëson kuorumin e nevojshëm për të plotësuar një mandat, që ti jesh deputet në kuvendin e Shqipërisë, variabli është nga 9.000 në qarqe më të vogla, në rreth 12.000 në qarkun e Tiranës. Zoti Balla, Partia Demokratike nuk sjell asnjë draft. Do t'i kaloni të ndryshime në kod të vetëm opozitën parlamentare ashtu siç bëhet me ndryshime kushtetuese? Unë nuk e besoj që Partia Demokratike do të vetë përjashtohet nga ky proces. Kështu që e ekskludoj dhe kam besim që opozita jashtëparlamentare do të kontribuojë me propozime konkrete
për ta përmirësuar draftin dhe për ta sjellë në një formë. Tani, më falë, nëse nuk e bën, ndryshimet kushtetuese kanë ndodhur. Listat janë hapur dhe zgjedhjet 25 prillit do të bëhen me lista të hapura 100% sikurse është propozimi ynë konkret. Kujtoj këtu që nga ana e opozitës jo parlamentare, propozimi i parë i depozituar në kuvend ka qenë një listë 1/3 e mbyllur dhe 2/3 hapur. Ka pasur një mbështetje të madhe popullore e cila rreth mbi 85% që kanë kërkuar që lista të jenë tërësisht hapur dhe kush kupton ose dëshiron të kuptojë sadopak fakti që çdo qytetar shqiptar nga Nishi deri ke 36-ta këtu në Tiranë do të ketë një vot përzgjedhëse për secilin prej kandidatëve e bën lehtësisht kuptueshme që këtu kemi të bëjmë me një listë 100% hapur. Zoti Balla, çfarë po ndodh me paketën me 7 ligje që zoti gjykuari ka depozituar në kuvend ndërkohë që nuk është në kalendarin as të trejavor të kalendarit të punimeve të kuvendit? Kemi diskutuar edhe për këtë çështje, për ne bijemi zbatimit një për një të angazhimeve në kuadër të marrëveshjes së 5 qershorit është i domosdoshëm dhe të jeni të sigurt që duke qenë se gjithë vëmendja edhe e Këshillit Politik edhe mos harrojmë që kemi qenë në ndërprerjen mes dy sesioneve parlamentare, puna do të vijojë sepse janë disa ligje me shumë rëndësi dhe unë edhe në seancën e fundit të Kuvendit të Shqipërisë besoj që ishit pranishëm kur kam ngritur nevojën për miratimin një kohë sa më të shpejt të ligjit për financimin e partive politike, po dhe ligjet tjera që burojnë nga marrëveshja e 5 qershorit, që në fakt burojnë edhe nga rekomandimet një pasqyrshme të Odirit, me qëllim që të garantojmë një fushatë zgjedhore me transparencë plot të financimit të fushatës dhe të partive politike. Zoti Balla, do planoj Partia Socialiste renditjen sipas alfabetit, sikurse ka qenë propozimi i zonjës Hajdari? Tani, unë jam këtu për të thënë propozimin tonë. Dhe ka dhe një propozim nga një deputete e opozitës parlamentare e cila ka këndvështimin e vetë. Me opozitën parlamentare është më e thjeshtë sepse puna do të zhvillohet në komisionet e ligjeve. Aty do të diskutohen gjitha, por unë i qëndroj propozimit ton i cili është i vetmi propozim që i bën bashk të gjitha këndvështrimet. Zoti Balla, në një kohë ku Shqipëria ka kryesimin e OSB Odirit, përse nuk pranoni të drejtohen një ekspertëve të OSB Odirit për të dhënë një mendim lidhur me ato çështje që nuk ka dakordsi mes jush dhe opozitës, siç janë koalicionet apo listat? Sepse e para ndryshimet kushtetuese e kanë bërë fakt të çështje dhe se në historinë e Odirit, edhe nëse lexoni raportet e Odirit për gjitha zgjedhjet, Odiri dhe Komisioni Venecias, që është një organ më i specializuar, e ka thënë qartë që këto janë çështje që i përkasin suverenitetit të plot të vendeve anëtare të OSBE-s apo anëtare të Këshillit të Evropës. Por vetë Odiri është shprehur i gatshëm për të dhënë një opinion. Nëse ju do t'i drejtoheshit. Tani që mund të flisni në emër të opozitës e pranoj, po që të flisni edhe në emër të Odirit, nuk është e vërtetë kjo që thatë. Jemi interesuar pranë Odirit dhe na ka thënë që atë gatshëm t'i japi një opinion në rast se Këshilli Politik i jep detaje. Urdhoni? Faleminderit për pyetjen. Zoti Balla, pse nuk po e mbledh asamble e Partisë Socialiste? Cila është arsyeja? Ne kemi thënë qartë që jemi në kushtet e një pandemie dhe kemi diskutuar dhe kemi menduar një mënyrë funksionale të Asamblesë Kombëtare, kujtoj që Asambleja Kombëtare e Partisë Socialiste i zhvillon ose ka 352 anëtarë dhe në kushtet e një sale, një mbledhje tradicionale është e pamundur dhe në momentin e duhur, sigurisht në javën e vijim, kemi menduar një mënyrë që të garantoj integritetin e procesit vendimarrës, sepse Asambleja Kombëtare duhet të përzgjedhë institucione të tjera drejtuese të partisë dhe në këtë këndvështrim ne do të marrim një vendim, padyshim që kryetari i partisë ka të drejtën e thirrjes së asamblesë, por kryetari është konsultuar me gjithë ne dhe me deputetët në mbledhjen më të fundit për të gjetur një mënyrë e cila nuk prek as pak funksionalitetin dhe integritetin e procesit të të një të bënda asamblesë. Faleminderit.